Zgjoheni lirët në Drivastum. A thua do vi fundi botës, sepse si pas ligjeve të shenjta dhe si pas librave religios, në momentin kur do zgjohen të vdekurit, atëhere është afër fundi i botës. Dhe në fakt, po afrohet lufta e tretë botërore, ose më sakt, lufta nukleare, dhe askush nuk do shpëtoj. Tani, është diçka shumë e trishtuar që pikërisht në këtë moment zbulohet pikërisht Diocesa e parë kristiane në qytetin Drivastum është në Shkodër. Tani është një fshat i humbur me 11 shtëpi, fshati i Drishtit, por ka qenë vendi më i rëndësishëm i provincës Dioklea, fama e Zotit. Në gjuhën ilire, dhe pikërisht në këtë vend është ngritur kisha e parë kristiane në momentin kur nuk ishte ndarë akoma në kishën e perëndimit dhe atë të lindjes. Pra kisha markaike është në qytetin e Drishtit, me 11 shtëpi. Vetë fakti që një qytet i shenjtë është katandisur me 11 shtëpi, ky është fundi i botës, do të thënë fundi i botës ka nisur në Shqipëri. Dhe të përhapet kudo. Tu ka ndodhur një katastrofë nukleare. Njerëzit kanë humbur kujtesën. Kur e humb kujtesën, je i vdekur ose jo nuk ka rëndësi. Thjesht ke eksperiencën e gjallësës, një lloj si kërmit, një lloj si peshqit, dhe më thënë krijesa me një tru primitiv. Dhe thjesht e përjeton eksperiencën e jetës, por nuk e kupton se çfarë po jeton. Pra është pak filozofike, po fundi i botës ka nisur në Shqipëri. Kjo është gjë më e tmerrshme. Ne jemi fillimi i fundit të botës. Fakti që çdo shqiptar ka harruar gjuhën e tij të lashtë, kuptimin e qyteteve të tij, nuk ka fatkeqësi më të madhe në botë. Është një lloj si njëri që jeton në koma. Thjesht jeton fizikisht, por truri i tij është i vdekur. Pra ne jemi kthyer në zombi. Ashtu sillemi në parlament, ashtu sillemi në rrugë, ashtu sillemi me gratë dhe motrat tona si zombi. Ato që bën shqiptari nuk i bën asnjë qenie njerëzore e evolucionit njerëzor. Tani, të gjesh originën e Drivastumit. Drivasht në Shqip, do të thotë të kuptosh se sa është katruar është gjuha Shqipe. Pra fjala Drisht vjen nga ilirishtja Drivastum. A që do të thotë Drivastum? Është një krijim në latinisht. Në latinisht, me prapashtesën tum, të dashur shqiptar, krijohen vetëm emra vendesh ku mbillen bimë. Drur. Pra, automatikisht, njëri që ka 2 gram ment dhe jo tallash në kokë, e kupton që fjala Drivastum është e lidhur me fjalën druni në Shqip. Pra nuk ka nevojë fare të jesh gjuhëtar që ta kuptosh gjuhën shqipe. Pra, Drivastum është një emër i latinizuar. Pra, originalja në ilirisht ishte Drivas, ose Dryvas, që vjen nga fjala dru. Dhe të dashur shqiptar, Dryvas vjen nga ilirishtja dhe keltishtja Dryas, që do të thot nimf druri, por edhe gjarpër që përdridhet përreth drurit. Kjo është shumë mallëngjyese. Pra, besimi kristian është ngritur mbi besimin pagan. Dhe tempulli i perëndeshës Dryas u kthye në tempullin e parë kristian, të dashur shqiptar, dhe kjo është shumë mallëngjyese e tmerrshme. Dhe tani do të rregoj hap pas hapi si e bëra këtë zbulim madhështor. Pra, në vitin 400 e rëson, u ngrit kisha e parë kristiane, pikërisht në Drivasht ose në Drisht. Dhe në latinisht
Të gjitha emrat neutral me prapashtesën tum krijohen pikërisht në ato vende ku ka bim, ku ka pem. Dhe tani unë kam rindërtuar këtë rënj, e cila vjen nga fjala drivas, që do thot nimfë në gjuhën ilire, vjen nga fjala dru ose druni në shqip. Pra nimfat ishin pikërisht ato që shkaktonin gjelbërimin, sepse njerëzit nuk e kuptonin se përse çelin lulet, përse bulzojnë sythat, përse dalin gjethet. Ata mendonin se pikërisht në pranverë nimfat zgjoheshin dhe bënin dashuri. Pra, emërore, Drivastum. Gjinore, Drivasti. Dhanore, Drivasto. Kallëzore, Drivastum. Rrjedhore, Drivasto. Dhe thirrore, Drivastum. Është një emër neutral. Pranojeni që ky është një zbulim madhështor. Mjafton kjo që kam bërë deri tani për të më siguruar lavdit përjetshme. Pra, emri Drivastum është emri lakimit të dytë në latinisht, sepse ilirët përdornin latinishten si gjuhë të përditshme. Do me thënë është komplet e natyrshme, por ky emër nuk ka kuptim në gjuhën latine, pra është një emri lir i latinizuar. A nuk është kjo madhështore? Ose ilirët flisin vërtet flatinisht, kjo është një mundësi e dytë. Por do ta shikojmë që nuk është e vërtet. Ky është një emër i pastër i lirë. Vjen nga fjala dru e shqipes, e cila gjendet edhe në gjuhën kelte, dryad, që i thon pikërisht nimfës së drurit, por gjendet edhe në helenisht, dryas, nimfës së drurit, të dashur shqiptar. Në shumë filma kam thënë që helenishtja është varianti tosk i ilirishtes. Pse? Vetëm në Shqip ndodh ndryshimi y në i. Por kjo ndodh edhe në helenisht. A shikoni, fjala dryas është kthyer në drias. Në helenisht kjo është aspiruar në dryas. Por drivashtum ka mbetur i pa aspiruar në Shqip. Do me thëmë që Shqipja dhe helenishtja janë dy dialektet të njëtës gjuhë të dashur shqiptar. Pra kjo ishte nimfa drurit. Në helenisht është bërë dhrias, në gjuhën ilire është bërë drivas. Kjo është e pabesueshme, sepse të gjitha rasat në gjuhën greke janë zhdukur, por ekzistojnë në gjuhën shqipe të dashur shqiptar, dhe gjuha shqipe ka mbetur fare pa ndryshuar. Ky emër nuk aspirohet në gjuhën shqipe, ka mbetur si në original, dryas, dhe varianti tosk, drias. Ka kuptimin e gjarprit, ka kuptimin e nimfës. Kjo fjalë gjendet edhe në gjuhët slave, dhe çfarë ndodh? Në gjuhët slave, pemës i thonë dryva, pra shumë ngjashme me fjalën drivas. Por prapashtesa as është prapashtesë shqiptare dhe helene, nuk gjendet në gjuhët slave. Por kjo tregon nga fjala dru e shqipes që gjuhët slave, gjuha helene, gjuha shqipe, gjuha latine janë të gjitha dialekte të lashta indo-europiane. Por emri drivasht ka mbetur deri në ditët e sotme, i pastër, i lirë, i mrekullueshëm, i ringjallur. Sot janë ringjallur ilirët, mund të jetë pozitivisht, fundi i botës së vjetër dhe fillimi i një bote të re, botës ilire, botës shqiptare. Pra ringjallja e lirëve nuk është diçka e tmerrshme, nuk është fundi i botës, përkundrazi, është ringjallja e tyre, e ilirëve. A shikoni apo jo, çfarë gjë e bukur ka ndodhur? Pas një lloj lufte, është përmbysur bota e vjetër, bota antike, është ringjallur përsëri me shqiptarët sot. Në këtë film, tani, jeni ringjallur. Unë e kam kthyer gjuhën shqipe në fe. E kam provuar tashmë.
Çdo gjë që prek unë kthehet në ar, kthehet në diamant. I falenderoj shumë të dashur shqiptar dhe gëzojeni këtë ditë të bukur, ditën e një bote të re, bota ilire, bota shqiptare. Gëzoni qytetin ilir Drivastum, qytetin e nimfës së drurit. Mirupafshim në filma të tjerë shkencorë.